Vivian Mehmedaj, 12 vjeç, shkolla Albanët, Tiran. Shqipëria më e mirë nëse talentin që ke arrin ta bësh profesion. Rujton rruga jeme prej rrudhësh të shtrime. Ti jenë sët e mi, bab. Më prinsi pache, shi gjithë me spembe të nalta, të këshjeli të ndjek për të shtigjeve të dhimbjes. Lo dhe mun, u shtrije për këdhelu. Ndjej, djeli pushon mbi supin tan. Heroi zemrës teme. Ti më drejton frymën, bab. Me krah mbush të këtimi jem. Yje vizat e bardat kryzimeve. Her gjeth, her shkam bëgjun të mi. Ure thell, dashnia jote e qet. Nga lotin lot, hapi jem mos muvra. Ti më rjedh në përgjak, bab. Si urrejtja për mal, bora për mbinat. Fjallët pa than, lumë që rrisim bashk. Madhnisht e përgjithmonë në ty. Pasosun, si e cja jon, në përgjakun tem, babë.